Të nderuar familjarë të shajt me zirit, të nderuar i kryetarët, zotë i Barë Mulaku, të nderuar kolegë, miqë, ju të gjithë para mi shumë. Sot jemi në pikëllim. Prandaj, të nderuara familja me zirit, pranoni mbushëllimet më të sinqerta. Dhe ju lusë të gjithëve që të nderuar me një minutësh. Tove me komunës së Voshtris, zotërin Bajram Ulagu, ta mirë fjallë. Nderuara familje me zirë, fëmijët, të shahidët, ju vajzë, gjithë të ndërruar kolegët shahidët, ju qeveritarë, zyrtarë, miqë, tafërën, sot gjithë të për një dajmë, në tërë të e për tramë, dalim për ndekë në shqipit. Dhe vjenë kjo ditë, edhe përse së në pinesh, pra vjenë ndekë. Po, këto momente në tërë të e këmë të jetë, kur vjenë punga për ata që në besën, me ndalim në mikë, në një lëbë, nga një prendë, aqë i mirë, aqë i dashtën, aqë i përkushtunë, për familjën, për vlazën, për shoqërinë, nuk është e jetë. Po, jo që duhet kërpiqen në gjithë që ta pranojnë këtë fakt tjetër. Shahipi dhe të në mungoj gjithë. Dhe të në mungoj sepse ishte i kompletunë, se prendë, i kompletumë se plakë, i kompletumë se profesionalistë. Komunën tërën ishte një shambë për gjithë kolegë, për gjithë ata që njënë, se si duhet përnurë. Jo vëshë me përkushtim për njërën ma profesionalë të mëshë. Gjithë bezismen të komunës besoj që sëtë kanë umbje. Punoj shumë për biznesin në komunën tërën. Është humbje që thashtë edhe për kolegët, sepse do t'i mungoj edhe në bashkëpunim profesional, do t'i mungoj për në afërsin që ka pohë se shakë, se mitë, se vlovë, e për mësa të nëndër për familje që do t'i mungoj. Por, mëshlimi i gjithë neve të këto moment të trona, është fakti që e patë një të tyre që a i kështë të mirë, kështë malë, kështë forë, kështë profesional, dhe gjithë t'jemi krenorët që e patëm të t'i. Vlerët e ti, një të armët do t'na shërbejnë gjithëve modelë. Dhe si t'i dhe punon për jetë t'a kujtojnë. Edhe sigurisht dhe t'a kujtojnë. Familjes e gjithë juve në vështrime. Ishala toka e Kosovës është dhe i lehtë për të familje. Nga familja Meziri, ftoj vajzën e Shahipit, Ramira Meziri, që ta me fjallë. Një dita, mishë se keni ardhë, këtër me është ju falimderit gjithve për pjesë marje, në këtu bem lidhur me rastin e vdekës e babit e më tashmë të ndjerit Shahipit. Dua të potencoj se babi më ka qenë një rend palin familjar, i përkushtush ndaj familjes ngusht, pa ashtu edhe ndaj krejt harefisit, jam krenar që e kom pas një babë t'il. Babi janë ka qenë punëtori komunës, andaj ju falendroj në emër të krejt familjes, të gjithve juve për pranin e juaj, veçanërisht kolegve që ishe një familje e dytë për të. Ju falinderit për telefonatat e juve, vizitat e juve dhe për përkushtimin t'uaj për babin tim. Falimin dhe e të shumë. Ka që të nërruar të amishëm e përmëvillën këtë lërë e komemorative. Mushlim dhe e familjës.